Javën e fundit të fushatës elektorale për Bashkinë e Dibrës, kandidati i majt Muharrem Rama e nisi me një takim me gratë dhe vajzat e Peshkopisë. Përveç bashkëshortes së tij Brunildës, për ta mbështetur nga Tirana kishte ardhur kryetaria e forumit të gruas të Partisë Socialiste Olta Xhaçka. Ne si gra kemi zgjedhur për të mbështetur kandidatin më të mirë të mundshëm, i cili me punën dhe veprën e tij të një jete të tërë e ka treguar se është një njerëz i punës, i sakrificës, i përkushtimit, edhe ndaj grave dhe ndaj fëmijëve dhe ndaj gjithë njerëzve në nevojë. Ndërsa deputetja Blerina Gjulameti kërkoi nga gratë pranishme në sallë që më 11 shtator të marrin me veten kutitë e votimit edhe mikishtet e tyre për të siguruar një rezultat sa më të mirë. Të dashura motra, shoqe, nëna, unë do t'ju bëja vetëm një thirrje. Të mos lëm asnjë mikesh, kushërir, shoqe, pa i bërë një thirrje që në datën 11 ne ta kurorzojmë, Muharremi në kryet bashkisë, ndaj bashk në çdo derë, këto 7 ditë që kanë ngelur, duhet të jemi në çdo derë, dhe çdo shoqe përkra që datë 11 të gjitha atje te kutia e votimit. Fitoria është e sigurt, po duhet ta kemi fitore të thellë. Pas kësaj Muharrem Rama nuk shfaqi më dyshime për rezultatin e votimit në fundjavës së ardhshme. Me gjithë të mbështetje që më keni dhënë ju sot si motra, si nëna, unë këtu shikoj sot fillimin e fitores për gjithë Bashkinë e Dibrës. Me forcën tuaj fitoria është e sigurt.